Ende nxehet klima në zonën e Krujës vetëm një javë pas operacionit policor Forca e Ligjit në Nikel, që tentoi të godasë pjesëtarë të grupeve të ndryshme kriminale. Ngjarje të rënda rikthehen në qytet, ku sipas një njoftimi të drejtorisë së policisë së shtetit në Durrës, shtetësi me iniciale AI 28 vjeç, banor i Krujës, ka denoncuar faktin se automjeti i tij është qelluar gjatë natës me armë zjarri. Në bazë të hetimeve paraprake, persona ende të paidentifikuar kanë qelluar me armë zjarri në drejtim të automjetit të tipit Benz, që gjendet i parkuar në oborrin e banesës. Lidhur me këtë ngjarje, policia e shtetit konfirmon se riu që ka në pronësi mjetin e goditur me armë zjarri nuk është person me precedent penal. Ndërkohë hetimi me ngjarjen vazhdon dhe veprat penale për të cilët akuzohen personat e përfshirë, deri tani të paidentifikuar, janë kanosja dhe prodhimi dhe mbajtja pa leje e armëve luftarake dhe municionit. Duke se autorët kanë dashur të bëjnë një paralajmërim 28 vjeçarit apo familjes së tij me pluma ndaj automjetit. Fatmirësisht ambientet e tjera të shtëpisë nuk janë goditur nga plumat, por ngjarja ka shkaktuar frikë tek familja 28 vjeçarit me inicialet AI. Pavarësisht goditjes policore, kjo ngjarje është dëshmi e faktit se zona e Krujës dhe Fushkrujës vijon të mbetet ende një vatër e nxehtë.